sot në shkollë zemër, Luiz Ejllit ka ratito me Luizin, tim Luizi, Luiz Krefjala, dhe masko të qita ata që duan të jenë kundër Luizit. Pra, çdo gjë dhe vetëm mësime jo. Ka publikuar foton Luiz Ejllit të një banke shkolle e cila është mbushur plot me përplot me fjalët Luiz Ejllit. Dihet tashmë sapo mëson brezi i ri dhe kjo fa Luizit.